Kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj ka folur për nënën e tij, duke theksuar se është e natyrshme që ai vetë të ketë emocione që lidhen me prindin. Ai ndër të tjera tha se gjatë luftës nuk e ka lëshuar asnjëherë frontin, duke nënvizuar se ka varrosur me duart e tij shumë nga shokët e luftës. Po e kam nënën gjallë, çka faj ka nëna ime që është gjallë, është më se e thjeshtë. Unë vëllezërit nuk i kam, por e kam nënën gjallë. A duhet me u bë penges kjo? Ose nëse eventualisht me më ballafaqu me emocionet e nanës, unë tash po dashka me u sjell siguri, jo si njerëzor. Unë nuk e them këta që me i mohu të tjerët ose me u vëqu, por kam qenë luftëtar i luftës. Nuk e kam lëshu në asnjë orë frontin e luftës. I kam patu më vra plot, e me duart të mia i kam shtinë edhe plot. Unë asnjëherë nuk mundohem mos me pa përpara. I kam kry punët që më presin nëse ma jep votuesi votën, tha Haradinaj në Rubicon. Haradinaj gjithashtu theksoi se Kosova është një popull me vlera dhe se shumë studiues të huaj e kanë lavdëruar këtë karakteristikë të popullit shqiptar. Nën kryetari i lëvizjes vetëvendosje, Glau Konjufca ka dalë publikisht kundër disa deklaratave dhe veprimeve të eksponentëve të partisë së tij, duke marrë një qëndrim të qartë në mbrojtje të familjes Haradinaj dhe veçanërisht të figurës së ish-kryeministrit Ramush Haradinaj. Në intervistën në mbrëmjen e djeshme në emisionin Pressing, Konjufca theksoi se nuk mund të flasë asnjë fjalë negative për patriotizmin e Ramush Haradinajt dhe ka dënuar deklaratat e cilësuara si të ulta dhe të gabuara të bëra nga zyrtari i VV-s në KQZ Alban Krasniqi. Duke komentuar deklaratën e Krasniqit për lotët e nënës së Ramush Haradinajt, Konjufca u shpreh qartë se ajo ka qenë e pakujdesshme dhe e papranueshme. Ka qenë deklaratë e pakujdesshme, mendoj që ka qenë e gabueshme. Lotët e nënës së Haradinajve, nënës Ruk, janë lotë dhimbjes, por edhe të krenarisë që i ka dhënë djemt për lirinë e Kosovës. Ata lot nuk mundet me i gjyku bash askush, deklaroi Konjufca. Ai shtoi se familja Haradinaj përfaqëson një nga familjet më të lavdishme të Kosovës dhe se kontributi i saj në luftën për liri është i pamohueshëm. Familja Haradinaj është një familje lavdishme. Ramush Haradinaj, përveç se luftëtar i madh, është vëllai i Luanit dhe Shkëlzenit. Unë nuk muj me fol një fjalë negative për Ramush Haradinajin, për patriotizmin e tij. Është vëllau i Luanit, e ka zbrap zgjitha të ushtrisë të Serbisë prej Dukagjinit, thot Konjufca. Sipas nënkryetarit të vetëvendosjes, pavarësisht debateve politike që ka pasur me Haradinaj ndër vite, kontributi patriotik i kësaj familjeje nuk mund të vihet në dyshim. Debatet tona që i kemi pas, ka herë kemi hye, ka herë kemi dalë, sidomos kur ai e din çfarë familje është, e din çfarë kontributi patriotik ka, u shpreh ai. Konjufca e konsideroi veçanërisht të padrejtë çdo përpjekje për ta politizuar dhimbjen e nënës së dëshmorëve. Me mendu që nëna e dëshmorëve bën për fushat, është e pasakt. Ajo i ka dhënë djemt për Kosovën, por si nënë e ka dhimbjen e saj. Kur e shohim ne ashtu në rrugë, veç mundemi me marrë pjesë në dhimbjen e saj, tha Konjufca. Gjatë intervistës, moderatori e sfidoi Konjufcën me pretendimin se ai dhe vetëvendosje po e akuzojnë Ramush Haradinajin për bashkëpunim me listën serbe. Konjufca e mohoi prerazi këtë duke i quajtur një shpifje që është përsëritur pas një bazë faktike. Në këtë kontekst rikujtohen disa fakte të rëndësishme që bien ndesh me këto pretendime. Albin Kurti dhe Glau Konjufca çdo vit bëjnë omazhe në Glogjan duke nderuar dëshmorët, pra vëllezërit Haradinaj. Asnjë figurë e lartë e vetëvendosjes nuk ka deklaruar ndonjëherë se Ramush Haradinaj bashkëpunon me listën serbe, ndërsa mediat që e përsërisin këtë akuzë nuk ofrojnë asnjë fakt. Përkundrazi ka qenë vetë Ramush Haradinaj, ai që gjatë 5 viteve të fundit e ka akuzuar vazhdimisht kryeministrin Albin Kurti si të rekrutuar nga Serbia, akuza këto shumë të rënda, ndaj të cilave Kurti nuk ka kthyer asnjëherë përgjigje. Ndërkohë qëndrimi i Glau Konjufcës shihet si një përpjekje për të vendosur kufi etik në debatin politik në Kosovë dhe për të ndarë kritikat politike nga respekti për sakrificën dhe dhimbjen njerëzore, veçanërisht kur bëhet fjalë për familjet e dëshmorëve që dhanë jetën për Kosovën.